Bazuar në akt akuzën e siguruar nga betimi për drejtësi, Muharremi dyshohet se në periudhën kohore shkurt-mars të vitit 2022, si person jo zyrtari ka ndihmuar personat zyrtar ministrën Hajdari, zëvendës sekretarin Lipovica dhe drejtorin Gara, duke i rekomanduar kompaninë turke me seli në bursa të Turqisë për furnizim me grur, me të cilën kishte pasur edhe më parë raporte biznesore. Roli i tij rezultoi të ishte kyç në ndërmjetësim. Në këtë mes i njëjti kishte shkëmbyer mesazhe me drejtorin Gara lidhur me kontratën e realizuar për grur. Mirëmëngjes zotri Hafiz. Të lutem ma dërgo kërkesën zyrtare të grurit, vajit dhe sheqerit, po ashtu edhe kontratat në emër të kompanisë. Për pak ta çoj kontratën komplet qysh duhet të jetë. Ta ktheva kontratën. Tash faturën po e dërgoj në euro. Thuhet të ketë biseduar Muharremi me drejtorin Gara sipas provave në akt akuzë. Përveç mesazheve, provat e renditura nga speciala tregojnë se më datë 14 mars 2022, pra një ditë para nënshkrimit të kontratës, Gara i kishte dërguar përmes postës elektronike afaristit Muharremi faqen e parë të draftit të kontratës për blerjen e grurit, duke kërkuar t'ia konfirmojë të dhënat e kompanisë. Kjo provë materiale, pa asnjë dyshim, vërteton faktin se i pandehuri Ridvan Muharremi ishte personi kyç dhe ndërmjetësues i blerjes së grurit nga ky operator ekonomik, për faktin se të gjitha kontratat rreth blerjes së grurit janë zhvilluar në mes të pandehurve Hafiz Gara, Irfan Lipovica, Rozeta Hajdari dhe Ridvan Muharremi, thuhet në pretendimet e prokurorisë.